Çmimet e zerzavateve dhe të frutave kanë pësuar një shtrëngtim të ndjeshëm në muajin tetor. Sipas raportit të Instat, qytetarët në muajin e kaluar i kanë bler zerzavatet për fshire dhe patatet 18.5% më shtrenjtë se një vit më parë dhe frutat 11.5% më shtrenjtë. Rritje kanë shënuar edhe çmimet e produkteve të tjera, si vajrat dhe yndyrnat, reçeli, mjalti, çokolata apo edhe produktet e peshkut. Referuar të dhënave, në total grupi ushqimeve dhe pijeve jo alkolike ka pësuar një rritje me 4.9%. Ky shtrëngtim ka dhënë edhe impaktin më të madh në rritjen e inflacionit në tetor, i cili arriti në 2%, duke u përmirësuar për herë të parë pas karantinës në muajin maj, ku inflacioni u luhat në nivelin e 2.1%. Në muajin shtator, inflacioni rezultoi 1.5%, pra çmimet janë shtrëngtuar më shumë në muajin që lan pas. Inflacioni në vitin e kaluar në të njëjtin muaj ishte 1.3%, kohë kur vendi nuk po përjetonte një krizë të tillë dhe as nuk ishte i goditur nga tërmeti i nëntorit. Nga ana tjetër, çmimet e grupit të transportit ulën me 4.3%, pasuar nga veshje dhe këpucë me 0.8%, shëndeti me -0.4%, si dhe argëtimi e kultura me -0.3%. Por përsëri, kjo rritje e inflacionit është larg objektivit të Bankës së Shqipërisë, e cila pret që në vitin 2022 inflacioni të arrijë në nivelin e 3%.